Malbonan dhe retroktimin, largohen ka shtëpia e Big Brother VIP Albania. Për mes një zarfi, vëllai madh njoftoi largimin e Malbonës nga shtëpia. Largimi saj papritur ndodhi për shkak se ajo ka një familjar të shtruar në spital. Bëni subscribe që një shqibet që të informohuni me fakt interesant të shqip. Pas ledzimit të zarfit, Malbona la shtëpin dhe u takua vetëm me Olten dhe Luizën. Banorve u erdhi kesh nga largimi Malbonës dhe i than asaj se do takohen jashtë. Televotimi së shtunës anullohet automatikisht. Në nominim këtë javë ishin Olta, Kristi, Dea, Tane dhe Armalto. Për shkak të një situate urgjence shëndetësore familjare, konkurentja Malbona Mema ka ndërprer rrugtimin e saj në Big Brother VIP, thuhet fillimisht në njoftim. Këngëtarja e njohur ndërkohë kërkoi disa herë të dilte nga shtëpia, për shkak të trysnisë dhe presionit psikologjik. Nga ana tjetër, në spektaklin e së shtunës, nuk do të largohet askush nga shtëpia.